A ka edhe dëm ma të madh për ty se me ardhë njerëzit edhe me dëshmu kundër teje në ditë kiametit dhe me thanë, o Zot, që ky burrë jem ma ka hek shaminë. Që ky baba jem dhe nona jeme s'më kanë mësu me falë namaz. Prandaj këta kanë me i thanë Allahut, o Zot, bëni azab dupllo nonat dhe babat tona, udhëheqësit dhe prijësit tonë, Ministrinë e Arsimit tonë, se ata na kanë mësu që jena majmuna, që gjyshnat i kena pas majmuna, këta, maj, këta majmunat na kanë mësu që gjyshnat i kena pas majmuna. Këta si t'i kanë marak gjyshnat mi pas majmun, ani be vizato qysh don gjyshin tënd. Ama gjyshi jem o kon Ademi a.s. i pari jem. O kon insan prej ditës parë, kurrë s'o majmunat. Prej ditës parë e ka njoftë Allahu Teala. Dhe ata të cilët devijojnë dhe shkaktarë janë de, ata të cilët i kanë mësuar për me deviju, në ditë kiametit këta kanë me i akuzu prindët e vet. Evladi o vllazën ka me ardhë kundër teje në ditë kiametit. Edhe çika edhe djali kanë me thonë, o Zot, namaz s'na kanë mësu bre këta.